Momentin që prekështë... Një sekundë, shumë e bukur shpirtë. Shumë e bukur, ta gëzosh. Momentin që prekështë... Ta gëzosh, yllë. Momentin që prekështë... Nëse dashura ime nuk të merë ty, me tonë falë se u këtë shkuptova, hajde dole me një cëpë e sharojnë, a dan nga dan 10 minuta, qka me ndën ti? Dethe e këthen që jo shtalë me ty. Ka dash me nënshmu, ka dash me një lost, ka dash me qitë poshtë, të gjitha këto. Dhe pasajt nesit ta kishë bot njëjtën, atje, Ilnisa, se ka qenë lektore me ta pas vazhdu, po ta këmë thonë, njës ta këmë thonë, po ta këmë thonë, njës ta këmë thonë, si do njëti. Ma të rego, si ishe një ti në qëtë pozitën time. Nuk do atë shkoni këto nivele, a zonë. Po, vështë, po të për si do unë djejeti. Ta bona... Pa më thamat, kishë kërkuar falje dhe atë, kishë kërkuar falje dhe. More u talte, eshe situatën si keshte me Eglen, si dorë nga tualeti, si ju justifikante për gjënë që e ka thonë me Julin për me evitu situatën, si e mori që unë jëmë ka jadu me ja përdorë situatën. Për loj, e kupton, dhe sot dhe dhe dëgjove vetë Romeo. Kjo është e vërteta, dhe më vjenë shumë keqë, në sensë jëmë të thonë përveç të vërtetës që ka ndodhë në këtë situatë. Dhe Egla u mundu me nxjerë nga kjo situatë, vetën rëndë parë se Egla ishte e pista e parë, ku e futin Grockë, dhe përmes Grockave të dy që i futin e edin, dhe lojen e të dyjavë që u bërën, mu më bënën mu një keqë, edhe unë e kam djenja, edhe unë njëra keqë, edhe unë e njëra në ciklete, edhe unë njëra i tukëshme, edhe unë e mik i ftyra. Me ta këthy denë zizboj, jë tha zhigolo, pas taj jo raspi, pas taj jo sësht ashtu, jë të jetu e dosh me përdor për situatë, ato vetë falen, vetë e këthym që po du me përdor situatë, vetë qeshen, vetë sot më tha po jo, nuk e di, e thjesht është keq kuptohet, ndahet njeri, flet, e sharon muhabetin, e sharon muhabetin, mbyllet, po keq kuptohet, e këthen, e bone për situat, talet, dhe të nesit vjen prap, po ulleni, foleni, ola, ulleni me njeri tjetën e foleni, foleni si që e situata e kasha, ulleni dhe fliteni me njeri tjetën, jonë si këtyre që kemi, se të futet Graciano, futet ajo tjetra, futet ajo tjetri, e upton? Dhe vetë mua beti dhe gadon pasaj. Sot jam shumë i mërzit.